Të ndruar shikues, përshëndetje. Toka qendrore islame e trënuara prej mongolve u mëkëmbën gjatë shekullit të 16 unitetin politik dhe vitalitetin e tyre kulturor. U zhvillua një sinteze e re imperiale e përfaqësuar nga perandoria mogule e Delhit në lindje, perandoria Safavide e Iranit në qendër dhe perandoria Osmane në perëndim. Çdo një prej këtyre perandorive ishte një shtet ekspanziv islam dhe dha kontributet qëndrueshme kulturore, politike dhe shoqërore për rajonin e vetë vendar. Për 400 vite, nga viti 1517 deri në fundin e luftës së parë botërore, perandoria Osmane sundoi lindjen e mesme qendrore. Institucionet dhe praktikat administrative osmane u dhan trajt popujve të lindjes së mesme moderne dhe lan një trashëgimi të përhershme. Në kulmin e vend, perandoria Osmane ishte një fuqi europiane, si dhe mesolindore, dhe sundimi i saj i gjatë mbi Ballkanin e rolin në diplomacinë e fuqisë së madhe ka lënë gjithashtu një shenjë të përhershme në historinë europiane. Perandoria Arshme Osmane e pati fillesën si një prej mbi një duzin principatave të Anadolit të ngritura pas pushtimeve mongole të shekullit të 13. Këto principata turke ishin shtete luftëtare islame, përplasjet ushtarake në vim të cileve me Bizantin kristian, qenë frymzuar nga motive fetare, si dhe nga një dëshirë për përfitim material. Tradita e luftës Gaza, kundër e muslimanve për të zgjeruar hapësirat e islamit, ishte një forcë shtytëse midis luftëtarve kufitar musliman apo gazinjve dhe fryma e gazi lëkut do të trajtësonte prerazi për perandorinë Osmane. Përzierë e luftës rëmbyer kufitarët të gazive dhe përpjekjeve të prisave të tyre për të adoptuar praktikat e traditës e lartë islame, ishte një tjetër faktor që i dha trajt perandorisë Osmane. Fillimet e shtetit Osman janë gjetur zakonisht arritjet e prijesit turk, Osmanit, sundimtarit të një principate të vogël, Gazi. Gjatë fillimit të viteve 1300, luftëtarët Gazi të Osmanit arritën një seri suksesesh ushtarake kundër forcave bizantine. Këto fitore i tërhoqën fisnor dhe prijesa të tjerë drejt hapësirës Osmanit. Fuqia ushtarake në rritje në dispozicion të Osmanit i dha mundësia ti dhe të birit, Orhanit, t'i zgjerojnë teritoret e tyre në Anadolin veri perëndimor. Orhani mori më 1326 qytetin e Bursës nga Bizantinët dhe e bëri atë kryeqendrën e shtetit të tij që po linte. Ai e bëri ditur autoritetin e vet të pavarur, duke stampuar monedhat të tij dhe e shpërfaqi nxitjen islame në pushtimet e veta duke ngritur një medrese dhe duke ndërtuar një xhami, mbi shkrimin e cilës e përshkruante atë si Gazi, i biri i Gaziut. Teksa principata Gazi Orhanit bëri kalimin nga një shoqëri kufitare në një shtet të afirmuar. Në shtetasit do të njëshin me emrin e familjes së tij, Osmanlind, apo Osmanët. Ndjenja përgatësisë së një shtëpie të vetme dinastike krijoi një solidaritet dhe besnikëri që dal nga dal shkoi përtej lidhjeve fisnore. Osmanët ishin shtrirë gjë në brigjet e detit të Marmaras nga mesi i shekullit të 14. Matan ujrave shtrihej Europa kristiane, e cila kishte qenë gjithmonë përtej mundësive të sundimtarve musliman, por jo e pa arritshme për Osmanët. E gjithë Europa juglindore ranën kontrolin e drejt për drejt Osman për gjatë dy shekujve në vijim. Ekspansioni Osmani shekullit të 14 në të 16-in ishte jo më pak i jashtëzakonshëm se pushtimet arabe 700 vite më herët. Osmanët jo vetëm ushtuan territore të reja europiane hapsirave të islamit. Ata po ashtu e shtrin sundimin e tyre në tokat arabe, ku kishte lindur islami. Tre fushata të suksesshme ushtarake lustrojnë transformimin e shtetit Osman në një fuqi botërore. E para ishte pushtimi i Konstantinopolis, një arritje që u kishte ikur komandanteve musliman në shekuj. Pas një rrëdhimi të gjatë, më 29 maj 1453, forcat e Sultan Muhammed el Fatihut, i njohur si Sultan Mehmeti II, hynë në kryqytetin Bizantin dhe i dhan fund rolit të Konstantinopolis si qendra simbolike e botës e krishterë lindore. I njohur këtë jetutje si Istanbul, qyteti u bë vend qëndrimi i qeverisë Osmane dhe u kthye te shkëlqimi i shkuar nga programi i Mehmetit të II për rindërtim dhe ripopullim. Banorët në tërë hapësirat Osmane u nxitën e nga njëherë u detyruan të rivendosen në Istanbul, dhe nga fundi i sundimit të Sultan Mehmet Fatihut
në vitin 1481, qyteti ishte streha mbi 100.000 njerëzve dhe përsëri mbetej një metropol në lulzim. Nga fundi i shekullit të 16, Stambolli me një popullsi që i kalonte 700.000 banorët, ishte qyteti më i madh i Evropës. Ai ishte gjithashtu mahnitës nga pikpamja arkitekturore. Mehmeti i dytë dhe pasuesit e tij në fron ndërmorën programin ndërtimi të pakursyera që e pajisën Stambollin me pallate dhe struktura fetare monumentale dhe e bën pamjen e tij të denjë për kryeqytetin e perandorisë kryesore islame të kohës. Sinani, arkitekti mbretëror, e përsosi gjatë shekullit të 16 stilin klasik osman, me kube të mëdha, me minare si lapsa dhe me komplekse geometrike. Monumentaliteti pamor i Stambollit simbolizonte fuqishëm pasurin dhe pushtetin osman. Pushtimi i Stambollit u dha osmanve një bazë të pakrahasueshme strategjike, nga e cila të dominojnë detin e zi dhe mesdheun lindor. Por osmanëve u duhej një flotë ushtarako detare për të përfituar plotësisht prej pozicionit të tyre. Pa të, nuk mund të rëmbenin kontrolin e tregtisë detare nga qytet-shtetet e vjetra italiane, veçanërisht nga Venediku. Dhe kështu, Mehmet Fatihu urdhëroi ndërtimin e kantiereve detare në Stamboll dhe mblodhi karpentier, detar dhe tregtar të zot nga rajonet bregdetare. Këto përpjekje i dhanë formë një flote ushtarako detare që në fund të dëboj Venedikun nga mesdheu lindor dhe i vendosi Osmanët si fuqinë supreme detare nga Adriatiku në detin e zi. Krijimi i flotës u dha mundësi po ashtu Osmanëve të pushtojnë ishujt kryesor strategjik mesdhetar, nga ishulli Rodi në vitin 1522 dhe Qiproja në vitin 1570, në lindje të Kreta në vitin 1664, në qendër të ashtrin kontrolën e tyre mbi Afrikën e Veriut me pushtimin e Algjerit në vitin 1529 dhe të Tunizit në vitin 1574. Ndërkaq përmirësimet në ushtrinë toksore osmane e bën atë forcën ushtarake më të frikshme të shekullit të 16 dhe të 17. Në qendër të superioritetit ushtarak osman ishte zhvillimi dhe përdorimi i gjerë i armëve me barut. Sultan Mehmeti i dytë kishte vënë në veprim që nga viti 1453 topa të rënd rrethimi për të çarë muret e Konstantinopojes. Osmanët e përshtatën në dekadat që pasuan teknologjinë e artilerisë për të shërbyer nevojave të tyre të posaçme, veçanërisht duke zhvilluar topat e lehtë fushor që mund të transportoheshin në karroca për në fush betejat e largëta. Këto topa i rënuan ushtritë feudale të Europës, këmsorët e të cileve luftonin përgjithsisht me heshta. Veç kësaj, osmanët e pajisen këmsorin e tyre, jeniçerët, me armë me barut në një shkallë të tillë sa në shekullin e 16, vunë në përdorim më shumë armë zjarri se çdo forcë tjetër e armatosur në botë. Duke shfrytzuar këto avantazhe teknike, forcat armatosura osmane imponojnë ushtritë e Evropës dhe të lindjes së mesme, fushat pas fushate. Por përgatitja për luftim dhe teknologjia superiore e armëve nuk ishin arsye të vetme për suksesin ushtarak osman. Sipas studimeve të fundit, intendenca osmane ishte tetë e përpaluar në krahasim me atë të kundërshtarëve. Për rrjedhoi, trupat osmane ishin të furnizuara më mirë dhe më rregullisht se ushtritë e tjera të kohës. Megjithë që osmanët u përqendruan në ekspansion në Evropën kristiane, ata në të njëjtën kohë i dërguan ushtritë e tyre në lindje për t'i zmbrapsur përparimet e perandorisë Safavide të Iranit. Këto fushata përfaqësojnë shembullin e dytë të rritjes së fuqisë botërore osmane. Kur Sultan Selimi i parë e udhëhoqi ushtrinë osmane në një fushatë lindore në vitin 1516, objektivi i tij u duk të jetë pushtimi i kryeqytetit perandorak Safavid në Tebriz. Sidoqoftë, ai vendosi në vend të kësaj të neutralizoi kërcënimin që paraqiste një tjetër rival rajonal, Perandoria Mamluke, e cila ishte përqendruar në Egjipt, por gjithashtu kontrollonte Sirin dhe territoret e caktuara në Anadolin Jugor. Ushtria e fekshme osmane i nxori lehtësisht mamlukët nga Siria dhe në fillim të vitit 1517, Selimi i parë nisi në marshim forcat e tij përmes gadishullit të Sinajit dhe mori Kairon. Ky veprim i shpejt bëri që osmanët të marrin shumicën e rajoneve qendrore klasike të islamit arab,
dhe solli integrimin e traditave islame arabe dhe osmane. Pushtimi osman i tokave arabe i vendosi sultanët si sundimtarë suprem brenda bashkësisë universale islame. Të njohur si mbrojtës të qyteteve të shenjta të Mekës dhe Medinës, ata pretenduan kësisoj detyrën e rëndësishme të garantimit të sigurisë së pelegrinazhit të përvitshëm. Për ta përmbushur këtë përgjegjësi dhe gjithashtu për ta frenuar perandorinë ekspansive tregtare, detare, portugeze, Selimi urdhëroi krijimin e një flote të detit të kuq. Edhe pse Osmanët u treguan të paaftë për të rivalizuar me portugezët në Oqeanin Indian, sundimi prej tyre i Egjiptit i lejoi të vendosin hegemoninë në detin e kuq dhe ta përfshin Jemenin në perandorinë e tyre. Përveç pasjes së përfitimeve tregtare dhe strategjike, pushtimi nga Selimi i Egjiptit i siguroi më tepër pesh pozitës islame të sultanëve Osman, duke u dhënë mundësi atyre t'i qasen titullit të kalifit. Sipas legjendës, një antar i shtëpisë sunduese abazite i shpëtoi shkatrimit mongol të Bagdadit në vitin 1258 dhe u nis drejt Kairos, ku ai dhe pasardhësit e tij u strehuan nga mamlukët dhe u njohën si kalif legjitim. Pas pushtimit osman të Egjiptit, kalifi në fron u mor në Stambol dhe nga sa thuhet, ja kaloi titullin Selimit dhe pasuesve të tij në dinastinë osmane. Por sultanët nuk e përdorën gjërësisht këtë të drejtë mjaftë diskutueshme për kalifatin, gjerë në shekullin e 19, kur e ringjallën legjendën e kalimit me qëllim që të siguronin mbështetje universale muslimane për përpjekjet e tyre për të penguar imperializmin europian. Duhet pasu parasysh, megjithatë se theksi më i hershëm historiografik mbi impulsin fetar si forca e vetme shtytëse pas ekspansionizmit osman, duhet modifikuar tani nga një vlerësim i faktorëve të tjerë. Në veçanti, ushtritë para osmane që do të kapërcenin detin Marmara për në Europën juglindore, përfshinin kontingjente të qenësishme të mercenarëve të krishterë grek, të cilët, si gazit osman që i bashkëshoqëruan, e ndoqën standardin osman jo për zotin, por për arin dhe lavdin. Kështu, politika osmane e ndërtimit perandorisë u mbështet nga islami, por përfshiu dhe konsiderata pragmatike temporale. Osmanët institucionalizuan në shekullin e 14 një metodë për të marrë sklever prej nënshtetasve të tyre të krishterë europian. I njohur si sistemi defshirme, ai përfshiu një rekrutim në çdo një prej pak viteve të fëmijëve meshkuj adoleshent të krishterë nga provincat europiane të perandorisë. Osmanët i shfrytëzuan nëpërmjet këtij sistemi rezervat e mëdha të burimeve njerëzore të provincave të tyre kristiane europiane dhe i vun ato në shërbim të shtetit. Të larguar nga familjet e tyre dhe të marrë në Stambol, fëmijët u konvertuan në islam, u provuan dhe ushtësitën, e më pas u përgatitën për shërbim në perandori. Të rinjtë më premtues të marrë në rekrutimin defshirme, ndoqën shkollat posaçme brenda kompleksit të pallatit mbretëror, ku kaluan vite përgatitje që synonin t'i bënin ata gati për udhëheqje si klasa sunduese osmane. Ata studiuan persisht, arabisht dhe turqishten osmane, mësuan kaligrafin dhe pikturimin, si dhe strategjin ushtarake e përdorimin e armëve. Një vëzhgues europian i shekullit të 16 i përshkroi shkollat e pallatit si agent për krijimin e një muslimani luftëtar, shtetar dhe besnik, i cili ishte në të njëjtën kohë një njeri i letrave dhe një zotëri me të folur të hijshme, me mirësjellje të madhe dhe me moral të mirë. Shembulli i tretë i ekspansionit të suksesshëm osman ka të bëjë me fushatat europiane të sultanit Sulejmani Madhërishëm, 1520-1566, më të fuqishmit të sundimtarëve osman. Para së gjithash, një sultan me frymëzim gazilëku, Sulejmani u përqendrua në shtyrën e kufirit osman edhe më thellë në Europë. Sulejmani udhoqi forcat osmane në vitin 1520 në marrën e qytetit Kyç Fortes të Beogradit, që u bë tereni kryesor stacionues për fushatat e mëvonshme osmane. Budapesti dhe pjesa më e madhe Hungarisë ishin shtënë nën kontrollin osman gjatë pjesës tjetër të viteve 1520. Atëherë, në vitin 1529, Sulejmani tronditi botën e krishterë me marshimin e një ushtrie osmane nëpër Danub dhe rrethimin e Vjenës, kryeqytetit perandorak Habsburg dhe portës për në Europën qendrore.
ndonse rrethinat e Vienës u shkatruan dhe muret e qytetit u çan pjesërisht, mbrojtësit u mbajtën gjersa kërcënimi i dimrit i detyroi Osmanët të tërhiqen për në Stamboll. Fushatat europiane të Sulejmanit e konsoliduan sundimin Osman në Hungari dhe Serbi në vitet që pasuan, por sultani nuk qenë në gjendje të niste një tjetër rrethim të Vienës. Europa qendrore ishte përtej caqeve të ekspansionit territorial Osman. Megjithatë, zona që shtrihej brenda atyre caqeve, që aqe gjërë nga Danubin e Jemen, nga Shqipëria në brigjet veriore të detit të zi, dhe nga Algjeri në Bagdad, sa perandryja Osmane me vdekjen e Sulejmanit në vitin 1566, ishte fuqia madhe europiane mesdetare e lindjes së mesme dhe e gjirit persik. Nuk ishte vetëm shteti kryesor islam i shekullit të 16, perandryja Osmane ishte gjithashtu një perandurie madhe botërore. Në shekullin e 20, perandoria Osmane deri atëherë më fuqishmja e botës do të shuhej përfundimisht për të lënë vendin shtetit që sot është Turqia. Çështja është se kur filloi tatopjeta e perandorisë Osmane, pra kur u paraqitën shenjat e para të dobësimit. Sipas studiuesve William Cleveland dhe Martin Banton, humbja e përsisë Osmane do të fillonte më njëherë pas Sultan Sulejmanit Madhrishëm në shekullin e 17. Derse industria europiane pësoj një shpërthim, ajo Osmane mbetje papërditësuar, gjë që ndodhje dhe me ushtrim perandorake. Lëndët e papërpunuara Osmane u shkëmbyen gjithnjë më shumë për produktet e përpunuara europiane. Kjo tregti u solli përfitim tregtarëve Osman, por çoi në një rënje në të ardhurat shtetërore dhe në një mungesë të lëndëve të papërpunuara në konsum të brendshëm. Në fillim ishin kapitulacionet, një seri traktatesh tregtare që Sultanët Osmani nënshkruan me shtetet kristiane të Europës e që lehtësuan deportimin e madhrave të përpunuara në fakt europiane në perandori dhe dominimin në fund të tregtisë osmane nga europianët. Dhe më pas, disfata osmane në dy fronte, me Austrinë dhe Rusinë në vitin 1690. Studiuesit nuk e pranojnë më idenë se perandoria Osmane e mori tatopjetën rrëmbyeshëm pas sundimit Sulejmanit. Në të vërtetë, disa historian tani vënë në diskutim nëse termi rënje e përshkruan saktësisht procesin përmes të cilit perandoria Osmane humbi pozitën e saj dominuese. Është pasi e parapëlqyeshme të vështrohet përvoja Osmane nga shekulli 17 në të 20-in, si një periud transformimi gjatë cilës Osmanët u përpoqen të gjenë një sintezë të re imperiale në një mjetis ndërkombëtar në ndryshim. Faktore dhe jashtëm. Në mënyrë më të dukshme, depërtimi i kapitalit tregtar europian në perandori shkaktua një çrregullim ndrydhës të ekonomisë osmane. Duke filluar në fundin e shekullit të 16, lëndët e papërpunuara osmane, të kanalizuara normalisht në industrinë dhe konsumin e brendshëm, u shkëmbyen gjithnjë më tepër për produktet e përpunuara europiane. Kjo tregti u solli përfitim tregtarëve osman, por çoi në një rënje të ardhurave shtetërore dhe në një mungesë të lëndëve të papërpunuara për konsum të brendshëm. Ndërsa kostot e lëndëve të pakta u rritën, perandoria vuajti nga inflacioni dhe shteti nuk ishte në gjendje të siguronte të ardhurat mjaftueshme për të mbuluar shpenzimet e veta. Mungesa e ardhurave i minoi rrezikshëm institucionet që mbështesnin sistemin osman, veçanërisht forcat armatosura. Një seri traktatesh tregtare, të njohura si kapitulacionet, që sultanët osmanë nënshkruan me shtetet kristiane të Europës, lehtësuan depërtimin e mallrave të përpunuara europiane në perandori dhe dominimin në fund të tregtisë osmane nga europianët dhe të favorizuarit e tyre. Marrveshja e kapitulacionit të parë e negociuar me Francën në vitin 1536, i lejoi tregtarët francez të tregtojnë lirisht në portet osmane, të jenë të përjashtuar nga taksat osmane dhe të importojnë e eksportojnë mallra me norma të ulta tarifore. Veç kësaj, traktati u dha privilegje ekstrateritoriale tregtarëve francez, duke i lejuar të gjenden nën jurisdiksionin ligjor të konsulit francez në Stamboll, për t'i bërë kështu subjekt të ligjit francez e jo Osman Islam. Traktati i parë ishte modeli për marrëveshjet e mëpastajshme të nënshkruara me shtetet e tjera europiane. Të negociuara në një kohë të dominimit ushtarak osman, kapitulacionet synonin të nxisnin shkëmbimin tregtar.
por kur balanca ushtarake midis Europës dhe Osmanëve u anua në favor të së parës, tregtarët europian, të mbështetur nga fuqia e shteteve të tyre, qenë në gjendje të shfrytëzojnë kapitulacionet në dëm të Osmanëve. Për të rënimit të ekonomisë osmane, traktatët bartën rrëdhoja politika fatgjata. Më dhënien konsujve të ndryshëm juridikcionin mbi shtetasit e tyre, brenda perandorisë osmane, kapitulacionet u dhanë konsujve fuqitë jashtëzakonshme, që ata i keq përdorën me shpeshtësi të shtuar në shekullin e 19. Faktorët e jashtëm ekonomik u bashkuan me një gam problemesh të brendshme për t'i bërë përbërësit i sistemit osman më pak koheziv nga që kishin qenë në kohën e Sulejmanit. Sundimi sultanëve të pa aftë, luftërat për fronin dhe përçarja politike brenda oborrit i shërbyen të tëra dobësimit të qeverisjes qendrore. Mungesa e të ardhurave dhe ngritja e inflacionit patën një efekt shkatrimtar mbi numrin e madh të punësuarve të shtetit me rroga të palevizshme dhe sollën korrupsionin. Si përfundim, paftësia e qeverisë për të bërë pagesa të rregullta për jenisherët apo për të financuar pajisje të reja ushtarake e gërryu dominancën e forcave të armatosur osmane. Kjo humbje dominimit u manifestua në fushën e betejes. Osmanët në vitin 1683 nisën një rrethim të dytë të Vjenës. Edhe pse ata u mundën jashtë mureve të qytetit, aftësia e tyre për nisën një fushat të tillë ambicioze u shfaq për të treguar fuqinë e forcave të armatosur osmane. Por Osmanët u përfshin në vitet 1690 në luftë një hershme me Austrinë dhe Rusinë dhe u mundën në të dy frontet. Traktati i Karlovcit, i nënshkruar me Austrinë në vitin 1699, u akaloi pjesën më të madhe të Hungarisë Habsburgëve dhe shënoi dorëzimin e parë të madh nga Osmanët të territorit Osman. Sultani nënshkroi në vitin pasues një traktat me pjetrin në madh, duke njohur pushtimin rus të brigjeve veriore të detit të zi. Osmanët ishin në mbrojtje nga ky moment e në vazhdim. Megjithatë, nuk ishin një fuqi ushtarake aq në agoni, saç ishin portretizuar nganjëherë. Gjatë shekullit të 18, forcat osmane u mbajtën në dy luftëra me Austrinë dhe e mposhtën ushtrinë ruse në dy luftra të tjera. Këto fitore mund të kenë çuar elitën sunduese osmane në përfundimin se forcat armatosura të shtetit ishin aq të fuqishme relativisht sa ngahera. Veçse në luftën osmane-ruse të nisur nga osmanët në vitin 1768, flota baltike ruse e shkatroi një flotë osmane larg bregut Anadolit. Lufta toksore që njëlloj shkatrimtare për osmanët, teksa forcat ruse i nxorën nga Rumania dhe Krimea në detin e zi. Marvesha që i dha fund luftës, traktati i Küçük Kaynarjas në vitin 1774, ishte një prej më poshtrueseve që osmanët kishin nënshkruar ndonjëherë. Përveç lëshimit të territorit, sultani i dha Rusisë të drejtën për të ndërtuar një kishë ortodokse greke në Stamboll dhe për të ngritur zërin të qeveria osmane në emër të bashkësisë ortodokse greke. Këto kushte vunë bazën për pretendimin e Rusisë për të qenë mbrojtëse e tërë miletit ortodoks grek brenda perandorisë osmane. Rusia do të shfizonte këtë pretendim si një pretekst për ndërhyrje të shpeshta në punët e brendshme osmane në dekadat që pasuan. Humbjet ushtarake që çuan në lëshimin e territorit osman treguan se forcat armatosura të perandorisë i kishin humbur avantazhet teknologjike që posedonin një herë një kohë. Nëse perandoria donte të mjetonte, duhej të nisnin më njëherë përmirësimet ushtarake. Ishte kjo të ratë të nëruar shikues, falemderit që qëndruat me ne dhe mirë të kofshim sërish javën arshme në të njëtin termin. Mirë mbeqë.